Përshëndetje, mirë se u gjeni në këtë të hënë. Ju uroj të keni mjaft të mbarë të gjithëve. Nëse do të kemi një program shumë të bukur, sepse do të kemi një çift shumë të bukur që do të vi pas pak në studion ton. Ai është një nga aktorët më të dashur të humorit absolutisht, me gjithë karakteret që ka ndërtuar, që ka krijuar ndër vite. Është një aktor të cilin ne e shohim të dielave në mbrëmje në Portokalli, por nuk do të vi vetëm, pra, vjen çift sepse bashkëshortja e tij ndosë nuk ka një profil shumë publik si ai vet, ajo ka qenë Miss Universe Albania në vitin 2007, është piktore në profesion. Do të vinë së bashku për të na rrëfyer historinë e tyre të bukur të dashurisë. Janë vërtet shumë të bukur. Do të më jepni të drejtë sapo t'i shikoni të dy bashkë, Florian Binaj dhe Sabina Alla Binaj. Presin në studio. Mirë se erdhët. Florianin të varin, me që e kam afër, po Sadina, sepse kam përshtypjen që nuk jam e vetmja ndonjëherë që ngatroj këtë. Sadina është dhe më i veçantë. Mirë se erdhët, jam shumë e kënaqur që kam të dyve. Vërtet shumë të bukur, po dhe sa ngjani. Edhe këtë me siguri do kanë thënë edhe të tjerë. Mezi po binden njerëzit që si jemi motra e vllahut. Po pra, si ka mundsi? Nuk e di. Ka koinciduar edhe na tregoni se si jeni njohur. Në fakt po jeni 15 vite bashkë, jeni njohur që në shkollë të mesme me njëri tjetrin. Po, çatëherë. Keni qenë në të njëjtën bankë? Jo, kemi qenë me vite diferencë. A, jo në të njëjtën klasë. Jo. Nuk keni moshatar, domethënë. Unë po mbaroja liceun, Sadina sa filloi. Dhe kjo ndjesia e ikjes dhe kjo ndjesia e ardhjes na bëri që të kuqeshim më shumë. Ju të rrohi akoma më tepër. Unë jam shumë e kënaqur edhe njëherë që ju kam në studio, nuk është se keni dalë të shpeshta. Edhe së bashku Sadina ka një profil shumë më të rezervuar, edhe pse ti ke qenë një personazh në kohën tënde që ke fituar një, ke pasur një status të rëndësishëm, apo jo, që e ke akoma, pa tjetër që i takon viti 2007, si Miss Universe Albania. Ama nuk të ka të requr bota e televizionit, duket që nuk e ke preferuar shumë, ke vazhduar me pikturën. Pjesë. Ja ka lënë Florit, ama të dy piktorë, sepse keni studuar për pikturë. Sa shumë gjëra ka për të thënë ky çift sot në studio, kështu që ulemi pa unë për kohë. Ulemi dhe ne ndërkohë do të cilëndim një kolash të bukur me foto tuaja. Le ta shohim dhe kthehemi në bisedë. Pas 15 vitesh ka shumë bashkë, keni marrë jenë njëri tjetrit, apo që ditën e parë që jeni parë, keni që kështu si dy pika ujë? Që në fillim, kishim pak një gjashmëri, po pasaj me kalimin e viteve, si kur morëm më shumë njëri tjetrit. Më shumë, se kështu thonë, që sa më shumë rrim me njëri tjetrin në gjani. Në fakt, nuk e di, ju keni deklaruar që dashuria juaj ka qënë dashuri me shkim të parë. Êshtë vërtet kjo? Ka qënë, dhe më thënë, isha i periud kështu, si që, beqarie, në lice, dhe doja diçka vërtet ndryshe nga gjitha lidhjet që kisha përpara. Dhe kur pash Sadinën për herë të parë, pata një kështu ndalim, kështu dhe thash, kjo është. Domethënë përmbushte gjithçka çfarë unë kisha në mendje për atë femër që doja të kisha në krah. Ndërsa Sadina ka histori tjetër se si kur të ka parë për herë të parë. Ti e mban mend momentin ku e ke parë për herë të parë Sadinën? Në për korridore. Parë në për korridore, në për kështu e shifja, thoj, "Oh."
Ndalonte nga gjithçka tjetër, më sfumoi gjithçka tjetër edhe për qark. Kjo ishte ndjesia. E bukur e gjatë, ka rënë në sy me siguri mes të tjerave. Fillim thash mos është e huaj se me ato tiparet kështu si nordike. Pastaj doli që ishte shqiptare. Për fatin tënd të mirë. Ndolëm që ishim në një lagje. Edhe në një lagje pas keni qenë. Se kishim ditur. Nuk e kishim ditur, kështu që po për ty Sadina si ka qenë kur e ke parë Florin për herë të parë? Pak a shumë e njëjta gjë si si Flori, por mbaj mend një moment që nuk do e haroj. Kam qenë tek pjesa e përparme e shkollës, liceut, dhe ndërkohë ato ditë para po komunikoja me shoqet, ndërkohë po njiheshim. Dhe shikoj Florin që kalon me një telajo të madhe dhe në atë moment u ngel. Edhe shoqet Sadina unë. Ha, po. Dhe më thonë, çfarë ke? Jo, hiç, asgjë, asgjë. Më thonë, nuk doja që ta ti tregoja që prit se pash dikë, po thash, "Ok, thjesht një ishte si një shok." Më thonë, ishte tipike, tiparet e një mashkulli që mua do më pëlqente shumë që të kisha në krah. Dhe më thonë, atë unë e imagjinoja përpara në momentin që doli u ngela, thash, si ka mundësi. Pastaj me kalimin e kohës frekuentoheshim nëpër korridoret e liceut. Dhe në momentin sa... U qedha qeros. U takuam. Sof se si ka ndodhur kjo pjesa ti, ndërkohë nuk ishe i famshëm, apo jo? Ti, Sadina, nuk ishe marrë pjesë në misa akoma, pra për të kuftuar kur ka ndodhur si periud. Ka ndodhur në 2004. Më thënë, unë kam qënë në vitë të parë në lice dhe Flori në vitë katërt, maturant. Kështu që Flori nuk ishte dalë ende në... Akoma. Në Portokalli e shfaqur më mbrapa, apo jo? Është rreth 2 muaj më mbrapa. A, 2 muaj më mbrapa, ka ndodhur më një herë. Po, edhe... Domethënë nuk paralel. Para ka shumë paralel. Nuk i thash asgjë që do marr pjesë ke Portokallia, sepse në atë kohë sa kishe filluar, edhe vet kisha përshtypjen që do ishte gjë që do ndodhi tash, po s'do ndodhi më. Nuk do zgjasi shumë. Më dukej shumë e pamundur për mua. Edhe atyre të shtëpisë nuk i thash gjë, u qetha qeros. Dhe kur më pa qeros, thuaj çka çamë ndodhi. Në momentin e parë që pa qeros, në fakt isha në bankën e klasës dhe shikoj një kokë që futet ke dera, dhe ishte Flori që qetur qeros. Unë që shikoj e them, mos do i ki ushtar. Do i ki ushtar, thash, si ka mundësi. Por pastaj nuk ma të regoj, tha, do shikosh, tha, të djelën, tha, në filan në orë, në filan vënd. Okej, thash, dhe kure pash, pastaj, ngella për më rrishte zemra fort, thash, si ka mundësi, nuk më thaj gjë si mbajtë të fshehur. Pastaj të nesë me ziprisja që të takoja, ta uroja. Ti e pje për shtypjet. Sa atër ishte koha që s'kishte Instagram e Facebook? Jo, asë të thapë nuk ishte. Celular, asë oferta, asë gjë, kështu që... Sigurisht që komunikoj, kur takoj, drejt për drejt. E mësoj për mënd që do thoje. Voj prova në darkë. Po mirë, më tregoni pak momenti kër e ke propozuar, Flore, si ka ardhur? Kemi qënë kinema, edhe... Ishi dalë të dy vetëm. Jo, pa tjetër kishe marrë masa mbrojtëse, një shoqe me vete. A, ishte në shoqe. Po, se është... është tipike. Është kishtimi goca, dhe që marrë gjithmonë një shoqe, e cile bën ajo vullën e fundit, kalon apo s'kalon. Edhe ishim kinema, mishis nga ulli shoqen mes. Dhe unë e kisha ndarë mëndin atë ditë që do i propozoja. Dhe shpresoj shumë me një përgjigje pozitive. Edhe ishim duke pa gjasë me filmin, po... E kishim meni ku gjemat momentin ke filmi që nuk ka një gjithë bukur për të pashit, këthejem ta marrë unë vëmëndje. Edhe i thash që duha që t'lidhemi bashkë. Dhe filloj muzika e filmi, tom, tom, tom. Dhe gjithë këthim kohë nga filmi edhe Sadina. Dhe unë që ti mërja pra vëmëndje, thash një. Këthe përgjigje. Këthe përgjigje, tre. Oke, edhe kjo ishte data 7 prill 2004. A, kështë që e festoni 7 prillin që fanë. Keni një nga përvjetorë tue. Se keni shumë përvjetorë, dhe shumë, sepse historia juaj ka vazhduar pa tjetër. Keni shumë. Po, 7 prillin është festa juaj e parë. Po, gjdo datë 7, gjdo muaj, dhe më thënë të pak të nuk kalon pa i thënë një gëzuar njëri tjetërit. Gjdo datë 7, gjdo muaj. Shumë i bukur kjo moment. Më thënë që në 7 prill 2004 dhe deri më sot, gjdo datë 7. E bukur, shumë e bukur kjo. Si të shdukur, Flori, kur e pe për herë të parë pasaj në televizor, në Portokalli, duke interpretuar? Normalisht. Se ti, a ishte piktor, apo jo? Ti e njëje për piktor, kështë studuar për piktur. Më thënë, unë e njëja dhe u lidha, duke ditur që është piktor, kemi të dy të njëjtë profesion. Por normalisht e prita mirë, më pëlqente. Normalisht në fillim, kur dilte Flori, kisha dhe unë atë emocionit, sa do që unë kisha fare pjesë e skenës e tjere tjere, kisha atë emocionin, rria i shikoja, në momentin pasaj që ta koshin, me ziprisaj që ti thoja që
shumë bukur, ose në një vërejtje që kanë qënë shumë të ralla vërejtjet, por që pjesën më të madhe, unë më tepër e lavdëroja. Lavdëroja. Edhe sot e kësaj dite. Sadina, ndërko, pra edhe ajo sigur që studionte në lice për piktur, por nga nga tjetër, ishte evidentuar edhe si vajza më e bukur e liceut në atë kohë, dhe jo vetëm e liceut, por e gjithë Shqipëri, sepse në 2007 në ti merë pjesë në Miss Universe Albania dhe shpallës si më e bukur e vitit. E kemi një moment nga ky event, nga kjo garë e bukur, ta shojmë së bashku edhe e komentojmë pak me Sadinën. My name is Sadina, I'm 18 years old and I'm from Albania. We begin the competition with Albania. Përfaqësuar Shqipërinë në Miss Universe World, botror pra, në Meksik. Në Meksik. Si ka qenë, si kujton këtë moment, një të ndërën? Ka qenë periudha më e bukur, mund të them, dhe pse ka qenë aq e shpejtë sa nuk mund të mbaj mend shumë detaje, por normalisht një përgjegjësi shumë e madhe, sepse do përfaqësoja vendin tim në 73 vajza që ishin gjithsej. Ishte bukur të komunikoje të njëhe kulturën meksikane ose të njëhe kulturën e çdo vajze. Po në momentin që prezantosh me do, qëndruat gjatë në Meksik atë? Një muaj gati, një muaj gati. Por ishte një eksperiencë shumë e bukur. Ke një kujtim bukur, ti duhet jesh shumë krenar, kam përshtypjen. Pa diskutim, unë rria gjithkohës duke parë faqen e Miss Universit, se nxirrte fotot aktiviteteve që bënë gjithë gocat, mezi priset i shkarkoja të gjeni fotot që kishte dalë Sadina. Kurse në bërmjën e finales, nuk kishtë asë një kanal që e jepte këtu, asë nga platformat e ndryshme satelitore, dhe miku im, Jono Popin, thot, kam gjeti link, internet, hajde kish pia ime, ta shofin, në orën 3 mëngjesit, shkuam që të shifin një Miss Universi në, dhe më thunë, për ta parë, se si do e se. Mirë po, problemi interneti, si në atë kodë, dhe më thunë, 2007, dhe nuk është se pam do të gjithë në dyrën fund. Pse më pas, nuk të tërhoqi kjo pjesa, apo nga qishe njërë me Florin ka ndikuar kjo e fakt që... Jo, nuk ka, absolutisht, nuk ka pjesë, nuk... Se unë johë me Florin, ta që duhet të tërhiqem. Por nuk më pëlqeu më të vazhdoja, sepse për fatë keqë tek neve, të pak të në ato ko, nuk është se të trajtonin shumë mirë në momentin që të merte, po të them një filan agjensi, ose një filan dyqan që ti të reklamoje veshjet. Nuk është se kishte një trajtim të mirë, dhe kjo gjë nuk më pëlqeu, thash, okej, deri tashi unë preka majën, kështu që nuk ja vlen që unë të kthehem të zbresë prap shkallë poshtë, për të vazhduar të merresha me filatat e thjeshta. Mirë, ishit martuar në këtë kohë? Jo, ishim thjesht të lidhur. Më tregoni tani, në 2004-ën u prezantuat, u takuat për herë të parë. Po, në 2005-ën prezantuam familjet, më thënë jo, diçka një ferjes, po thjesht që të njiheshin familjet që të dinin dhe më thënë se me këpo shëqërohemi. Në 2009-ën vendosëm që të fejoshin, dhe vendosëm që të ishte po data e lidhjes. Po 7 prill. Po 7 prilli. Më pas... Mësi erdi vajza njëtë, bëm dhe martesën me vajzën në dorë. Të dyja në një kohë. Martesë kështu tek gjendja civile. Përse nuk kemi bërë një dasë, jo. Kemi bërë martesën, po. Në kohë që ne martoshim, tjerë është me që certifikata, pagushim dritat, dhe më thëni që shumë galat si moment. Po, dhe ajo zonja që po më pyeste, më thoshte, je sigurt? Më përsëriste tre herë, je sigurt? Në fali, thash, unë kam një fëmijë në dorë. Do regjistroj sot, normalisht jam e sigurt. Për ty e kom, je sigurt? Okej. E bukur kjo. Do me thënë, ka ardhur fillimisht vajza. Ju keni një vajz edhe një djalë. Me diferencë
2 vjet gjys pas njëri tjetrit, janë është vërtet shumë bukur, ti kesh edhe me një diferencë të tillë shumë e këndshme, kam përshtypjen kur janë njëri 4, tjetri 2, do të jetë një mrekullinë nëpër shtëpi. Shpesh ngjajnë si binjak. Shpesh ngjajnë sikur janë vite larg nga njëri tjetri dhe janë dy natyra të ndryshme dhe e mbushin shtëpinë plot lumturi. Si je ti si baba, si do ta përshkruaj veten tënde? Unë jam shoku i tyre i tretë. Do të thonë dua të jem gjithkohës si një fëmijë me ata, sepse dua që ata të ndjehen shumë rehat me mua. Përpiqem gjithmonë t'i fusë për lëra, ta bëjmë shtëpinë rrëmuj, mami mërzitet për këtë pjesën, po ne duam që fëmijët sillen si të rritur, pasaj kur rriten i merr mall, na merr malli pasaj për fëmirin. Dhe un kam pasur fatin se vllai im i vogël është 11 vjet më i vogël se un, edhe në një farë mënyrë kam rritur atë dhe është një lloj eksperiencë shumë e bukur. Po realisht lum ata që kanë fëmijë dhe gjëja e parë që kam thënë për gocën mbasi bë 3-4 mushë, thash ku ke qenë më parë. Ka ndryshuar jeta juaj totalisht apo jo? Totalisht. Flori foli për veten e vet, po ti si do ta përkufizoje si baba Florin? Baba shumë i mirë. Më thënë, edhe pse ka pak kohë në dispozicion, di shumë mirë ta menaxhoj për t'i kushtuar vëmendje qoftë gocës, qoftë djalit. Si e ndryshoi raportin tuaj në çift ardhja e fëmijëve në jetë? Unë do të thoj që e ka ndryshuar shumë herë për mirë raportin tonë, aq më tepër dhe ardhja e djalit. Në fillim do të ishte kjo ideja që dëgjonim shumë që vjen një fëmijë në jetë dhe ndryshojnë shumë gjëra, nuk del dot, nuk bën dot këtë. Por jo, kene ka qenë shumë ndryshe. Më thënë, ne kemi vazhduar fal mamave që ne kanë i falenderojmë. Lumë ata që kanë ndryshe. Që ne kanë ndihmuar. Që ne kanë kryuar mundësin që të vazhdojmë të kemi daljet tona. Kemi por, atë kohën tonë, dhe më thënë. Por ka ndikuar shumë. Ka përcuar akoma më shumë. Në ka afruar dhe më shumë me njëri tjetërin. Në ka bashkuar më shumë. Dhe në jemi bërë këshu, goca thot jemi një skuatër. Mire, thot vajza, dhe keni vënë edhe dy emra shumë të bukur, Krena dhe Glauk. Po. Pëlqyen shumë emrat kur im sova, emrat e djallit, të vajzës edhe të djallit. Donim që në fillim kërë më beta 7 zanë me gocën, donim që emri qoftë djallë, qoftë vajzë, dhe emrë shqiptar. Dhe kishim ato ide tona, po prapë vazhdonim ke emrat shqiptar. Dhe Flori kështë dëgjuar për emrin Krena, është një lumë në Gjakov, që quhet Krena. Ndërkohë dhe është shkurtimi fjallës krenari. Ose Shqiponja me dy krena. Edhe t'ingullon të shumë mirë. I thoja, rria gjithë ditën të vetë krena, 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 hajde tu, krena. Pra bëja të kohë eksperimentesh. Ose triste dhe gjatë kohës që isha shtazane triste në barkë. Krena ja shikon, lëviz dhe thoshtë i pëlqen emri. Edhe në gjithi shumë mirë dhe shumë miqtë Kosovës tha, bëja si s'na ka shku as neve në meni, tha ne kemi lumin. Apse nuk është e mërë krena ndej? Jo, nuk e... Edhe kërë regjistruam, ishte herë parë, thanë ato që regjistruam, nuk kanë sistem. Kurse për djalin vendosi Sadina, emrin, Glauk, dhe kjo është një emrë që vjen nga... është një emrë i lirë, i lashtë, në Kosovë ka shumë. Dhe më shumë i bukur edhe Glauk. Ne kemi sërish një kolaj me fotot tuaj tashmë familjare, bashkë me fëmijët me cilët gjithë të katër bashkë kemi bërë tashmë një skuadër të plotë. Le të shohim kolajin. Flori, si karakter, si natyrë, si do përshkruaje? Nuk do e përshkruaja
po themi humorist në shtëpi, po është një natyrë shumë serioze. Është një natyrë që mban shumë përgjegjësi. Është shumë familjar. Do thoja është jashtëmase familjar. Është një baba shumë i mirë. Kështu që nuk po them më gjëra. U emocionua duke të dëgjuar mirë. Jo, vërtet është. Si karakter, si natyrë, pse të përshtatet, pse të ka pëlqyer, se bukuria është momenti i parë, pamja jashme që patjetër u ndërhoqi tek njëri tjetri. Më pas nga ana karakteriale, çfarë ju bëri më tepër kaq të lidhur edhe që të jetoni një histori dashurie kaq të bukur? Jan edhe gjërat e kundërta dhe gjërat e përbashkëta që na bëjnë ta duam njëri tjetrin. Do të thonë unë jam tip shumë impulsiv në njërin për brenda, përpiqem të reagoj shumë shpejt, nuk i lej të zgjidh gjërat ose të zgjidhi koha, të shëroj koha plagë, përpiqem të zgjidh gjithmonë vet. Sadina është tip më i qetë, më i përmbajtur, më, do të thënë, ditë të mbaj shumë brenda saj. Unë e kam shumë të cekët atë enën e mbajtjes. Nga ana tjetër, është një nën shumë e mirë me fëmijët, edhe më ka ndihmuar jashtëmase shumë mua për punën time, sepse më ka lënë që unë të merrem me punën, po, ndërkohë që ajo ka sakrifikuar dhe gjumin, si gjithë nënat e tjera, dhe kohën e saj për të rritur fëmijët. Por që realisht ka detyrën shumë shenjtë, sepse ka rritur fëmijët dhe është, jam shumë mirë njohës. Shumë mirë njohës. E keni në plan të bëni një fëmijë të tretë, ju pëlqen të keni? Në një plan të largët. Jo, prit se Flori dha përgjigje tjetër. Po, shpresojmë të jetë binjak. Që... E do dhe dy të tjerë, jo një. Mirë. Afër lart tani më mirë afër them unë apo jo? Një motër e duam për motrën, e kështu që. Edhe unë atë them. Mirë, ne kemi xhiruar çiftin ton në breg të detit, teksa sërish na flasin për pasionet e tyre, por edhe për një tjetër pasion, i cili ka lidhje sigurisht me artet figurative, është pjesë e tyre, por nuk është piktura këtë herë, por fotografia, një pasion i cili tashmë ka marrë edhe një tjetër formë, për cilin do të flasim më pas, për një projekt që ju keni startuar vjeshtën e kaluar. Le ta shohim çiftin ton në insertin në vazhdim. Përshëndetje Rudina. Përshëndetje. Jemi duke ardhur, do të thonë, unisëm për të ardhur këtu, po është bllokuar rruga, kështu që do i bjem nga Durrësi, do shkojmë në Durrës e na bjem më shpejt me ardh drejt ke studio emisionit tonë. Kështu që na prit. Gjatë udhëtimeve tona na pëlqen shumë të dëgjojmë muzikë që shkon me rrugën, pra edhe muzika duhet shkoj me rrugën, në mënyrë që mos ta ndjejmë sa më shumë udhëtimin, dhe kjo është një nga ato këngë që ne kemi shumë qef, sidomos gjatë verës së 2018. Po, kur kemi fëmijët, jemi dhe ne duke kërcyre, që ti bëjmë dhe ata që jetë të lëmë. Jam suar në 15 vjetë me shofer Florin, që nëse makinën e Florit e merr dikush tjetër dhe unë thjesht jam e sëmbyllur, unë e kuptoj automatikisht që nuk është dora e Florit gjithmonë. Por që ndihem shumë e sigurt me Florin makinë. Pëlqen gjithmonë që çdo moment jetës tonë ta fotografojmë, ta filmojmë dhe kështu ta kemi kujtim, që nëse pas nesër t'ia tregojmë fëmijëve tan nipërve mbesave. Pasioni për fotografinë ka nisur që në lice, kur ne kishim një lëndë që quhej lënda e fotografisë, edhe studionim si të punonim me aparat mekanik nga ata me film të vjetrit. Edhe na ka hyrë zemër që në atë kohë, çdo gjë që është jashtë shtëpisë, ne e filmojmë dhe kemi kujtim. Keep this love and photograph.
janë punë që ka për shkakun që nga 2002-shi. Përgjithsi janë punë që nuk është se kanë një tematikë të vazhdueshme që me këtë temë vazhdojnë. Janë gjëra dhe çlirimet momentit, pra të kap fiksimit bësh një buf dhe fillon e vizaton një buf. Kap fiksimit bësh një gjarpër, fillon e bën një gjarpër. Shumica e punëve janë më shumë për ta mbajtur dorën të shkatët dhe mos ta lënë pumbasi ato reflekset që fitohen gjatë viteve. Dhe janë gjitha skaletat e portokallisë që pra atë javë që kemi pasur portokallin, atë javë është bërë dhe kjo. Nuk paraja shprehim shumë dashurinë njëri tjetrit në publik, por që kemi një marrëdhënie shumë të mirë me njëri tjetrin. Çfarë thotë? Po thoya diçka për ne, që nuk zihemi asnjëherë. Që edhe zihemi, po. Jemi vetëm plumtur, domethënë, nuk ka. Vetëm qesh. Ne jemi gjithë çiftet e tjerë. Është një lloj lidhje, një lloj peme, po themi, që ka dy fruta shumë të mrekullueshëm, që është glauku dhe kremi. Kjo është dëshmia më e mirë se ta shëndesh me shkjo pemë. Po. Loving can heal. Loving can mend. Ej, sa bukur. Ha? Isert është shumë i bukur, ju të dy shumë i bukur, po ndërkohë fotografia. Fotografia një tjetër pasioni juaj, me cilin keni filluar të merreni seriozisht tashmë, apo jo? Përveç pikturës, apo jo, Sadina? Përveç pikturës, më saktë, kemi goxha vite që merremi, fotografojmë shumë momente gjatë festave familjare, momentet tona, daljet, udhëtimet, por kemi po aq kohë sa po mundohemi që mos ta lëmë vetëm kaq, të bëjmë diçka, të kemi diçka të dy të përbashkët, që mund t'i dhurojmë dhe në këtë rast të bebeve dhe nënave shtatzan, një kujtim që mund t'a kenë, jo thjesht në memorien e tyre, po t'a kenë dhe... Bukur. Ne kemi disa foto, janë momentet të punës suaj në studion tuaj fotografike, të cilën e keni kryuar pikërisht në shtator të vitit të kaluar. Në shtator. Unë kam përshime që njëri që studion për piktur e ka shumë të thjesht për të realizuar foto të bukura, se ka syrin shumë të stërvitur. Pa diskutim. Kështu që është një garancia madhe një fotograf i cili ka studuar për piktur, apo jo? Ajo është një nga pika tona më të forta dhe nuk donim të bënim diçka. Kjo është hera parë që po flasim për këtë gjithë. Po, nuk kemi edhe në lajmë të rrisë, se dinim. Sepse nuk kemi dashur ta bëjmë shumë publike, sepse është diçka që ne bëjmë për te një fitimin personal. Pra është diçka që shkushon për te interesave personale, është diçka shumë e bukur që bëdhëm shumë dashuri. Edhe përpiqemi ti themi dhe njerëzve që duhet të fotografuar çdo moment, si çka që më përpara, që fotografohet familja, sepse është një kujtim. Ne mjaftohemi sot me ato fotot që bëjmë selfie në plazh ose ke lokali me ato pije këtu këta tavolina dhe ndojmë që këto janë kujtimet, por nuk janë këto kujtimet e bukura. Dhe për më tepër duam të promovojmë çik edhe veshjet shqiptare. Veshjet tradicionale shqiptare. Ah, dhe po, si e keni menduar këtë? Në stilin e Marubit. Unë jam një adhurues jashtëzakonisht shumë i madh i Marubit, punët që ai ka bërë, sepse është një dëshmi në kohë. Pra, ajo është dëshmia e saj kohe. Është një humorist i famshëm që thotë, pleqt që janë sot janë shumë të mirë, thot, sepse tregojnë foto ty, ja, ke kjo foto ja këtu, është gjyshi para se të na pushtonin italianët me makinën që ja mori perandori filan, kurse të pleqë që do vinë të ardhmen, do vinë këshu, kjo është gjela që hongri nona, të selfit, kjo është nona kur boni buzët, kjo është nona të pa vetën në banjo, pra... Kjo është nona duke bërë një giveaway. Po, një giveaway. Kështu që duhet me bot qik gjona që kanë më shumë vlerë. Po ke shumë të drejtë. Nona të pa vetën banjo. Ke shumë të drejtë, në fakt shuar, kujtojmë se fotografojmë gjithkohës, por të duar shuar një foto për sëmbari, kur kalojmë vite, ti kërko dhe nuk gjenë. Së do gjithë. Kjo është nona ditën që i vodhën Instagrami. Ne për shumë... Ne përveç momenteve të bukra që kemi, ne kemi fotografuar për shumë dhe momente që janë të trishta, po të paktën janë pjesë e kujtesës tonë, pjesë e jetës tonë. Për shumë, do veçoja një foto që kemi shumë vite më parë, të dy në spital duke bërë serum,
Po. Sa? Jo, ka qenë kështu virozat e asaj kohe. Ne kishim qef gjithmonë ta dokumentonim çdo gjë që bën. Nuk është çdo gjë, jo vetëm momentet e lumtura, po dhe ato momentet që ishin jo fort të bukura, i dokumentonim dhe këto. Por kjo është një gjë shumë e bukur, domethënë ka studi të tilla plot sot dhe është gjë shumë e mirë që ne të edukohemi edhe gjithë prindrit e arshëm të edukohen, edhe ata që janë që kanë fëmijë çik të rritur, që të kenë një kujtim të bukur që në betet në kohë. Po me kostumet populore si tradicionalet, si e ke menduar? Po tradicionalet, pra. Mm-hmm. Do me thënë, aji që vjen, duhet a gjej vetë kostumin, apo jo, jo, ju që të siguron? Ja, sigurim ne. Aji mi afton në thot që jam nga zona Ersek, ose Lushnje, ose Matit. Edhe bën një ne krijojmë skenografin, pastaj stilit asaj kohë të janë rrat, duke futur dhe pak element kohëve të sotshme. Dhe është i gjë që për momentin trek se ka bërë askush. Kështu që fantastike, jo, shumë e bukur dhe sot duket sikur kostumet tradicionale nuk i ndeshim shpesh. Po sërte, shumë rrallë. Ne themi ose Amir me që shqiptar vetëm stadium. Sa pa, dalim nga stadiumi, çin shef. Fillojmë i humbasim këto vlera. Shumë ide e bukur edhe komplimenta për këtë, kështu që kushdo që dëshiron të ketë një kujtim të tillë me veten, të veshim një kostum tradicional. Sot ekziston mundësia në studion tuaj fotografik, apo jo? Uroj që t'ju shkojë mbar gjithçka. Edhe bebet e vogla, dhe ato mund të vishin me kostume tradicionale, se të vratosh bukur të kenë kujtime të tilla. Për çunat plas pushka kështu. Mirë, unë dua ta ndoj të biset me disa piktura që ju keni bërë, se tashmë piktura është dashuria juaj e parë, apo jo? Për t'i komentuar pak. Atëherë këtu? Këtu janë personazhet e sezonit parë të Game of Thrones. Aha. Që është bërë në 1-4 gjatë orëve të portokallis, pra gjatë orëve të leximit. Dhe më ka ngërën gati 3-4 javë për t'i bërë, sepse punoja gjysore një ditë, pasta javës tjetër gjysore tjetër, dhe janë shumë të vogla sepse është një format A4, dhe ka dalë shumë bukur. Shumë interesante. Ja kam nisur dhe atyre të faqes Game of Thrones zyrtares në internet, në quan një smiley, kështë. Një ikon. Këto janë punët e Sadinës. Jo, Sadina, kjo është... A, është e jotja, Sadina. Po, kjo punë, është e jotja? Po. Bukur është e dursit, atëherë ti e ke pikturuar si për? Kjo është pikturuar në një pjatë, pjatë alqi, dhe është punuar me akrilik. Gjithashtu dhe kjo. Sa të veçanta. Janë thjesht pjata dekorative që i bëja për... Shumë të bukur. Për një orë, dy orë, thjesht sa të... Shumë të bukura, që nga dhe ti këtu vazhdojnë e bënë këtë të pjatave, si jo, që nga shumë interesante. Kam 4 vjetë që nuk e vazhdoj. Nuk e vazhdoj, sepse kam kohë në ashtë të njëshur. Normal, me dy fjetë të dhe që të duan gjithë të i bje që të pikturoj në basë orës një të natës, që është e pa mundur. Po, por që janë shumë të bukura, në faktë. Sadina e ka trashguar dhe nga Jati Seps, se Jati Sadinës ka qenë piktor, dhe punon të një keramik. Edhe e ka shumë të natyrshme, vjen shumë natyrshme kjo pjesë. Edhe ne kemi plot ambiente të shtëpisë që i kemi zbukuruar me pjatat e Sadinës. Gjithashtu edhe studios. Edhe studio, edhe ke shtëpia e prindërve. Me një mesazh do ta përmbyllim sot bisedën. Ndoshta për gjithë çiftet që janë duke na ndjekur, ju dukeni vërtet një çift shumë i dashuruar edhe sot, edhe pse keni 15 vite bashk, duket sikur sapo jeni njohur. Çfarë mban të freskët edhe të kaq të gjallë dashurinë mes jush? Unë do thoja... Ladies first. Do thoja sinceriteti që kemi të reguar në 15 vjetë me njëri tjetërin dhe besimi që kemi pasur dhe kemi dhe besoj do kemi tek njëri tjetëri në vite më radhë. Këto janë dy halka kryesore që bënë që një lidhje të eci gjatë. Unë mendoj që përveç këtyre që tha Sadina, dashuria është si një bimë të cilën ti duhet kujdesesh që ta ruash nga i ftohti, ta ruash nga dielli i tepërt, nga thatësira, të ujitesh dhe domethënë duhet kujdesesh për të gjithkohës. Nuk është se qofse thua që unë mbolla tash, i kaq ishte detyra ime rritet vetë ajo tash, nuk pam. Nuk ecën. Kjo është mendimi. Unë ju falenderoj shumë që ishit sot. Faleminderit. Kënaqja vërtet me ju. Ishte bisedë shumë e këndshme dhe ju uroj më të mirat në jetën, familjen tuaj, edhe në gjitha projektet profesionale që ju keni nisur tashmë. Faleminderit. Do të bëj follow në Instagram, si ishte studia sepse më interesoi ajo e fotove me Cilit Marubi. Dua.fotografi. Dua.fotografi. Okej, që nga ky moment do të jem djegëse e juaj. Ju falenderoj shumë. Faleminderit. Në fakt do t'ju lë këtu sepse më duhet të zhvendosem në këndin tjetër të studios son ku na presin miqtë të Global Travel.
Edhe pse dimri nuk ka dalë ende, ky është momenti më i përshtatshëm dhe më i zgjuar për të menduar për pushimet verore. Global Travel na ndihmon të zgjedhim sa më mirë që tani, duke na sjell oferta si asnjëherë më parë. Prenotoni pushimet tuaja për në Antalya brenda datës 28 shkurt dhe përfitoni deri në 40% ulje. Por ka edhe më shumë. Përveç se përfitoni 40% ulje, mjafton të parapaguani tani vetëm 200 euro. Dhe pushimet e familjes suaj janë të konfirmuara që tani. Kjo ofertë është e vlefshme vetëm për rezervimet brenda muajit shkurt në hotelet ekskluzive të Global Travel. Dhe mos harroni që për të gjitha hotelet ekskluzive, për të gjitha shije dhe për të gjitha buxhetet, Global Travel ofron deri në 2 fëmijë akomodimin falas. Pra, që ta përmbledhim edhe një herë këtë lajm fantastik për pushimet tona, këtë verë mund të shkoni me pushime në Antalya me 40% më lirë. Me 2 fëmijë tuaj falas, duke prenotuar që tani vetëm me 200 euro për familje. Më qartë se kaq, fluturimet charter drejt Antalyas fillojnë në datën 17 maj dhe vazhdojnë deri në fund të muajit shtator. Kjo ofertë është e vlefshme vetëm për rezervime deri në datën 28 shkurt, kështu që nxitoni të përfitoni nga kjo ofertë fantastike që zgjat edhe pak ditë. Zgjidhni datën në kalendar, hotelin, telefononi në numrin 069 20 26 888 ose 069 20 26 999. Është kaq e thjeshtë. Ose mund të bëni një vizitë në faqen www.globaltravel.al dhe për më tepër